tripia. Një është kafe, dy kafe, po, edhe një banana shake. Kështu që princi vazhdon sërish me shije në ora 7. Kemi frappuccino, është kafja e parë, banana shake dhe kafi parisian. Kështu që edhe kësaj here adhëju nga Prince Coffee Shop na i ka përgatit, për mi pas e qysh bon, unë me pa edhe story në vazhdim. A për din adhëju kush është princi? Adhëju garantë të din kush është princesha, në që pëse ki dikon për princin, jo nuk e din. Okej, ta shëmë historin për kafet. Sot për ju kemi pregatit tri pije tjera që janë specialiteti Prince Coffee Shop. Ajo është karamel frappuccino, e kena një milkshake të bananës edhe një kafe parisienne. Për pregatitjen e karamel frappuccinos nevojitet një espresso e gjatë. Qëmsht, sirup i karamelit, krejt të bashk në një sheker, i tundi mirë me akull. I servojmë gotë, ku i qesim edhe akull grimcum, pastaj krejt si për i qesim shlak krem edhe pak qokolat blu. Kjo është e gatshme për pije. Është një kafe e ftohtë, që ka shije të karamelit, është shumë e shijshme. Milkshake dim që janë pije që bëhen prej qumshtit dhe akullorës. Kësaj herë po përgatitim milkshake të bananës. Në blender qesim një 4-5 akuj. Shtojmë qumshtin, një fidxhan. Edhe e shtojmë akullorën e bananës. Do bluhen mirë. Pastaj i qesim një gotë, edhe përsi për dekor i qesim një dy riska banane. Për pregatitjen e kafës parisiene, në një gjezve qesim sirup vanilës, pastaj aty e derdhim espresso. Në ndërko, në filxhan qesim hopla, krem hopla, edhe mendimin e sheqerit luhën me mikser e trashim pak. Në ndërko, espresso është e gatshme, edhe pasta e qesim në filxhan ku është krem hopla, edhe përsi për i qesim pak cimet. Është një kafe e nxehtë, e lehtë edhe shumë e shijshme mu pi. Të kejnë tri pije ta, frappuccino, banana shake dhe kafe parisienne. Po. Qmimi? Qmimi nga 1 euro gjysmë, 1 euro e gjysmë, dhe në 2 euro. Dhe sa? 2 euro. Mirë, kjo ke Prince Coffee House, më starim të përbendim sponsorat tonë. Një repitore është Devolve Prince Cafe Turke edhe Ipko i vetëmi rjetë me, do më thone vetëmi a telefoni mobili me rjetin 3G të shpejti internetin telefon. E në halos vetim kush është princi, po ta kshyrim në shta ledri, është ta shojmë.